Kanë filluar punimet për ndërtimin e një nënkalimi në rrethrrotullimin e Tegut, pjesë e Unazës së madhe të kryeqytetit, rrugë e cila lidh disa nyje të Tiranës, por dhe aksin kombëtar Tiranë-Elbasan. Nënkalimi do të lidhë aksin Tiranë-Elbasan pa ndërprerje dhe pritet që të shfryjë trafikun në këtë segment, duke u mundësuar automjeteve kalimin pa ulur shpejtësinë. Njëkohësisht me këto punime do të bëhet edhe ngritja e nivelit të rrethrrotullimit për të bërë lidhjen e tij me degëzimet e tjera. Vepra do të kushtoj 13.7 milion euro dhe përfundimi i saj pritet të ulë numrin e aksidenteve në këtë aks. Një vepër e ngjashme është duke u ndërtuar edhe në Sheshin Shqiponja, ku Autoriteti Rrugor po ndërton një nënkalim për makinat, duke u siguruar atyre hyrje në autostradën Tiranë-Durrës dhe lidhjen me Unazën e madhe pa ndërprerje, duke eliminuar trafikun e këtij aksi.
Googla.al